Skuadra e Vllaznisë e ka kaluar pushim këtë fundjavë. Trajneri Armando Cungo ka vendosur kështu në mënyrë që të mos i ngarkojnë nga ana fizike futbollistët, sepse procesi stërvitor ende nuk ka nisur me ngarkesa të duhura. Kjo lloj stërvitje do të vazhdojë të paktën deri javën tjetër, sepse normalisht në kampionatin shqiptar ekipet shfrytëzojnë një periudhë 6 javore para nisjes së kampionatit për të zhvilluar fazën përgatitore. Sa kaq situata në kampin Shkodra nuk ka patur ndonjë zhvillim përmirë këto ditët e fundit. Tek Vllaznia ende nuk kemi asnjë afrim lojtarësh nga merkatoja, por përkundrazi në media po flitet për të tjera largime. Emrat që përmenden janë ato të Krymit, Pjeshkës e Çinarit. Megjithatë, kjo vështirë të ndodh, sepse të tre këta futbollist kanë edhe 2 vite kontratë me klubin Shkodran dhe drejtuesit e tij vështirë të heqin dorë nga shërbimet e këtyre futbollistëve. Përpjekjet e tyre po bëhen për të ofruar të tjerë futbollistë Shkodran që luajnë me ekipet e tjera dhe pas më të voglin diskutim, tre futbollistët e më sipër nuk do të lejohen të largohen. Megjithatë, specialistë të futbollit Shkodran po shprehin pesimist në lidhje me Vllaznin e sezonit të ri, madje edhe duke marrë të mirëqenë që ndrimin e këtyre tre futbollistëve, sërish gjërat nuk janë ashtu siç duhet. Mungesa lojtarëve cilësor të ardhur nga merkatoja ka krijuar një boshthek në disa pika të rëndësishme të skuadrës. Stafi teknik dhe drejtuesit e klubit vazhdojnë bisedimet me disa prej lojtarëve të kampionatit shqiptar, por deri më sot nuk ka asnjë akord të arritur. Lojtarët janë në dilemë dhe kjo ka bërë që tashmë të hidhet ideja e vëzhgimit të ndonjë futbollisti të huaj, çka në fakt nuk ka qenë dëshira e Cungut, por të gjendur para faktit të mosarritjes së akordit me asnjë futbollist të kampionatit shqiptar, ata duket se janë të detyruar të bëjnë një lëvizje të tillë.